بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها. Kërkojsh përblimin tënd, o Zot, dhe nderimi e lavdrimi Allahut qoftë për ty, për Eli Bejtin e Resulit tënd. O Zotim, të lutëm me mëshirën tënde që përfshin çdo send, me fuqinë tënde me të cilën timposh të gjitha sendet, për para së cilës në nështrohen të gjitha gjërat, për para së cilës përunën të gjitha sendet, të lutëm me forcën e imponimit tënd me të cilën timposh të gjitha sendet, me madhështin tënde që nuk e përballon asnjë send, me madhështin tënde që ka mbushur të gjitha sendet, me pushtetin tënd që është lartësuar mbi të gjitha sendet, me fytyrën tënde të qëndrueshme pas dukjes të gjitha sendeve, me emrat të tua të cilët kanë mbushur anët të gjitha sendeve, me diturinë tënde që ka rrethuar të gjitha sendet, me dritën e fytyrës tënde që ndriçon të gjitha sendet. O dritë, o i shenjtë të ruar, o i pari të parëve, o i fundimi të fundëmeve, o Zotim, falmi më katët që azisojnë përfundimin dhe primeve të mira. O Zotim, falmi më katët që silën dëshkimin. O Zotim, falmi më katët që tjetërsojnë mirësit. O Zotim, falmi më katët që blokojnë lutjen. O Zotim, falmi më katët që sjellin pësimin. O Zotim, falmi më katët që ndërpresin shpresën. O Zotim, më fal çdo më katë që kam bërë dhe çdo gabim që më ka kaluar. O Zotim, kërkoj të afrohem tek ti duke të përmendur ty. Kërkoj ndërmjetësimin me ty për te ty. Të kërkoj që me bujarin tëndë të më afrosh pranë vetës tënde. Të mi spiroh që të falenderoj vetëm ty. Të mi spiroh që të përmend vetëm ty. O Zotim, të kërkoj me përgjërim, me përulësi dhe me frikë, të më ndjesh e të më mëshirosh. Me caktimin tënd të bësh që unë të ndjej kënaqësi, të më bësh dëshmues të kënaqësisë dhe kryulet në të gjitha gjendjet. O Zotim, të drejton me kërkesën e më të varfrit, më nevojtarit, ashtu si që kërkon vetëm ai që ka dëshirën e madhe për të drejtuar vetëm të ty. O Zotim, pushteti ju të madhëroft, pozita jo të lartësoft. Fuqia e pushtetit tënd është e fshehur për të azisuar dredhit, urdhrit të shpallur haptas, forca jote mposhtë se dominon. Fuqia jote është e pandërprerë dhe nuk mund t'i shpëtojë gjykimit tënd. O Zotim, për mëkatet e përligësitë mia nuk gjej as falës, as dikë që t'i sprapsoj, nuk gjej as këmbë asgjë përveç madhërisë tënde, që punët e mia të këqijat më shëndrojnë të mira. Nuk ka Zot tjetër përveç Teje. Ty nuk të mungon asgjë. Ti nuk ke nevojë për asgjë. Ti nuk ke asnjë temet, asnjë mangësi. Të lutem me falënderimet e malavdërimet që janë të veçanta vetëm për ty, unë i bëra padrejtësi vetes me guximin e padijes time. Unë gjeta qetësi jo vetëm nga përmendja e përhershme që ti bën për mua, por edhe nga ai që prej Teje vjen mbi mua. O Zotim, o miku im, o zotëria im, o zotëruesi im, sa të liga më ke mbuluar, sa skandale fatkeqësi më ke pakësuar, nga sa goditi të prishme më ke ruajtur, nga sa pun të urrë më ke sprapsur,
nga sa të këqia më ke ruajtur, sa lavdërimet e bukura të cilat unë nuk e meritoj ti ke prapur për mua. O, Zotim, sprovat që unë kaloj janë të më dha. Gjendja ime e keqe që bëhet e skajshme. Punët e mia mbeten vetëm të mangëta dhe prangat më lidhen. Prerja shpresës më mbylli derën e dobësisë. Më gënjeu kjo botë me mashtrimet e saj. Më gënjeu egoja ime me veprimet e dënueshme gjaku im i shprishur. O Zotim, pa shpadërim tënde, mos i vër perdje lutjes të bëj për punët e veprimet e mia të këqija. Mos më diskredito duke mbuluar të fshehtat e mia për të cilat ti ke dijen të plotë. Mos e shpejton dëshkimin mbi mua për shkak të punëve të liga që kam bërë në vetmin time. As për shkak të ligësive që jam zhytur nga padia ime. As për shkak të epsheve të shumta dhe të shkujdesjes. O, Zotim, bash madhërim tënde, je i butë me mua në të gjitha gjendjet, të më ndihmosh në të gjitha punët për të cilat duam dëshkuar. O, Zotim, o edukuesi im, cilin kam unë përveç teje. O, sunduesim, ti vendose që unë të ndjek dëshira dhe egon time dhe të mos jem e kujdeshme ndaj zbukurimeve që me bën armiku im, i cili me mashtroj me ngasjet e ti dhe unë e kënaqjat e me veprimet e mia. Unë e te i kalova edhe ato që ishte vendosur të ndodhte të mbi mua. Unë shkera kufi që ti ke vënë dhe kundështova disa nga urdhrat e tua. Lavdërimi i falëndrimi janë vetëm për ty. Për të gjitha këto, nuk kam asnjë argument në favorin tim. Gjithçka që më ndodh është me vendimin e caktimit tënd. Të gjitha këto më imponon nga urtësia jote dhe sprova në të cilën ti më ke dhënë. O, Zotim, unë vitet ti pasi kam rënë mangut për gjithësi dhe kam shpërdëruar me veten time. Vitet ti duke të kërkuar ndjesë dhe penduar dhe duke mos preferuar të ardhmen. Vitet ti duke të kërkuar falje për mëkatet dhe duke qortuar veten. Vitet ti e vendosur e dëgjueshme dhe mirënjohëse. Wa kam min thana'in jamilin lastu ahlan lahu nasharta. Allahumma la ajidu mafarran mimma kana minni wa la mafza'an atawajjahu ilayhi fi amri غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري. Nuk gjej vend nga dhe mbath për ato që kam bërë. Nuk gjej vend ku mund të kërkoj ndihmë për punët e mia duke të drejtuar ty. Përveç pranimit të ndjesë që i kërkoj madhërisë tënde, të më fusësh në gjëresinë e mëshirës tënde. O, Zotim, pranoje ndjesën time. Më mëshiro kur jam në gjendjen më të vështirë dhe më shpëto nga vështirësitë më dha që më vinë nga punët e mia. O, Zot, mëshiroje dobësinë e trupit tim, hollësinë e lëkurës time, si dhe ty është mërinë e kockave të mia. Ti që fillove krijimin tim, mbrojtjen time, edukimin tim. Ti që fillove mirësitë për mua dhe ushqimin tim. Më fal për hir të fillimit të bujarisë tënde dhe mirësisë tënde më të parë mbi mua. O Zotim, o Zotëria im, o edukuesi im, a do të më fusësh zjarrin tënd pasi unë kam besuar se vetëm ti je Zoti një i vetëm? Pasi zemra ime është përqendruar vetëm në këtë besim në njohjen tënde, dhe gjua ime është vendosur të përmend vetëm ty, besimin dhe gjëgjën time vjen prej dashurisë tënde. Vjen pas mirë njohjes dhe lutjes time të sinqert. Unë jam plotësisht të nështrojnë dhe pushtetet të sundimit tëndë. O, ti më ndëruari, është pa mundur që ti të humbësh ato që vetë edukove, të largosh ato që ti vetë ofrove, ose të anësh në rrugë të madhe ato që ti vetë dhe stre, ose të dorëzosh në fatkeqësi ato që ti vetë ndihmove dhe mëshirove. Ah, sikur kjo lutja ime, o Zotëria ime, Zoti im, o më i jashtëm im, të ishte aq e fuqishme sa të ndalte ndëshkimin e zjarrit. Për ata që kanë ulur kokën e sejdë për madhërinë tënde,
për ato gjë që shqiptuan nga thellësia e zemrës, ti je Zoti një i vetëm, për ato zemra që të falenderojnë dhe lavdërojnë vetëm ty, për ata që pohojnë me mirënjohje se vetëm ti je Zoti e Zotëruesi, duke vërtetuar diturinë për ty që mbajnë ndërgjegje, derisa u bën të nënshtruara të frikësuara, dhe për ato gjymtyrë që me bindje të adhurojnë vetëm ty, dhe që të drejtohen ty me përvojtori për të kërkuar faljen e mëkateve. Ç'është ky mendim për ty? Sikur ti nuk na njofton për mirësitë që bërojmë prej madhërisë tënde, o i nderuar, o Zot, ti e di dobësinë time ndaj atyre pak pësinë dhe mundimeve të kësaj bote. Ti di të gjitha gjërat e padëshiruara që bien mbi njerëzit. Këto janë pësime gjërat e padëshiruara që kalojnë në pak kohë, përballohen me lehtësi dhe brenda një afati shumë të shkurtër. Si do t'i përballojmë pësimet dhe gjërat e padëshiruara që do ndodhin në botën e ardhshme? Ato janë pësime të qëndrueshme që vazhdojnë gjatë. Këto pësime kurrë nuk do të lecojnë atyre që do t'i pësojnë, sepse këto pësime të rënda vijnë vetëm prej zemërimit tënd, hakmarrjes tënde. Këto janë pësime që nuk i përballon dot as qejt, as toka. O Zoti im, si do t'i përballojmë robyt i pafuqishëm i nënshtruar i përbuzët dhe me mjeruarin ndër të mjeruarit? O Zoti im, o Zotëruesi dhe jafmi im, për cilën punë të ankohem të ti? Për cilën nga këto punë të shqetësohem me të qaj? Për ashpërsinë ndëshkimit të dhimbshëm? Apo për kohë zgjatjen e pësimit? Nëse ti vendos të më ndëshkosh në grupin e armiqeve të tu, në grupin e aty që ndëshkon për mëkatet e bëra, nëse ti më ndan nga të dashurit e miq të tu, o Zoti im, o Zotëruesi im, o jafmi dhe edukuesi im, më jep durimin që të përballoj ndëshkimin tënd, po qysh mund të duroj unë ndarjen me ty? Prandaj, më dëroj durim që të përballoj nxehtësinë e zjarrit tënd. Qysh mund të dëroj të mos shikoj bukuritë e papërshkueshme të mirësive të tua? Qysh do mundem të dëroj të banoj në zjarrin që shpresoj në faljen tënde? Betohem sinqerisht në madhërinë tënde, o Zotëruesi i jafmi im. Nëse do të më lejosh të flas nga mesi të ndëshkuarve, do të drejtohem me Zot të lartë, ashtu siç të drejton ata që shpresojnë. Do të të therras ty me Zot të lartë, ashtu siç therrasin ata që janë të detyruar. Do të qaj para teje, ashtu siç qajnë ata që kanë humbur gjën më të shtrenjtë. Kudo që të jem, vetëm ty do të drejtohem, o miku i besimtarve, o qëllimi i fundit i shpresës së atyre që njohin madhërinë tënde, o ndihmuesi të gjithë atyre që të kërkojnë ndihmë, o i dashuri i zemrave të sinqertëve, o Zot i botëve. Am li tulil bala'i wa muddati, فَلَئِنْ صَيَّرْتَنِي لِلْعُقُوبَاتِ مَا أَعْدَاءِ وَلَا مَفْزَعًا أَتَوَجَّهُ إِلَيْهِ فِي أَمْرِي غَيْرَ قَبُولِكَ عُذْرِي وَإِدْخَالَكَ إِيَّايَ فِي سَعَةِ رَحْمَتِكَ اللَّهُمَّ فَاقْبَلْ عُذْرِي وارحم شدة ضري وفكني من شد وثقل. O i dashur i zemrave të të sinqertëve, o Zot i botëve, vetëm ty të kërkoj qetësinë pas shtrëngesës. Vetëm ti je pas një temet, dhe vetëm ty nuk të mungon asgjë. Vetëm ti nuk ke nevojë për asgjë, dhe vetëm ti je plot pushtetshmi. O Zot im, me lavdërimet që të takojnë vetëm ty, nga mesi të ndëshkuarve vetëm ti dëgjon zërin e një robi musliman, i burgosur në zjarr për shkak të kundërshtimit të tij. Prandaj ai po ndëshkohet për mëkatet që ka bërë. Ai është mbyllur në shtresat e zjarrit për krimet e mëkatet që ka kryer. Ai të thret ty ashtu siç thret vetëm ai që shpreson në mëshirën tënde. Ai të thret ty me gjuhën e atyre që thon: ti je Zoti një i vetëm. A i kërkon ndërmjetësimin tëtë me cilësim tënde si Zotëruesi gjithçkaje. O sunduesim, si mund të gjendroj në ndëshkim ai që të lutet në butësim tënde të premtuar? Si mund të duroj dhimbje të ndëshkimit në zer ai që shpreson në mirësinë në mëshirën tënde? Si mund të ta digin ato flakat të zjarri dhe ti dhe gjonë zërën ti dhe shevondin ku a gjendet? Si mund të qatë të apofshin gjuhët e flakëve dhe ti besimin e ti dhe do besimin e ti të sinqert? O Zot, si mund të ta zvarrisin ato një të tu ndëshkues dhe ai të thret ty,
O Zoti im, si mundet ja i të shpresoj shpëtimin dhe ti e lë ato në zjarë? Larg qoftë ky paragjykim për madhërinë tënde. Asgjë e tillë nuk është e njohur nga mirësia jote. Nuk ka asnjë shembull të tillë që ti me mirësinë dhe barmirësinë tënde të kesh trajtuar me ndëshkim ata që besojnë se vetëm ti je Zoti një i vetëm. Betohen prerë në atë që di. Sikur në urtësinë tënde të mos ishte që ndëshkon ata që të mohojnë ty, dhe sikur të mos ishte vendimi për ndëshkuar përgjithsisht kokfortet kryeneç, zjarrin, ti do ta bëhet e ftohtë të shpëtim dhe askush nuk do të kishte vend në të. Të shenjtëruar janë emrat të tu të bukur. Ti je betuar. Do ta mbush zjarrin me mohuesit xhin e njerës në zjarr. Në zjarë, do të qëndrojnë presisht vetëm mohusit kryene që kokë fort. Ti, vetëm ti që lavdëruar e këtë e këtë qysh në filim. Por një kohë shumë të gjatë ti dërohën mirësi të shumë të ndërim. Nuk mund të jenë të barabartë besimtari me ato që lën urdhrin Allahut. O Zotim, o Zotëruesim, të lutëm me fuqin me të cilën ti paracakton. Ti vendos çështet përfundimisht dhe murtësinë më të madhe. Të lutëm me fuqin tënde me të cilën ti mposh gjithçka që e bëre të jetë në këtë botë. Të lutëm largoje nga unë në këtë natë, në këtë orë, çdo mëkat që kam kryer dhe çdo faj që kam dhënë. Çdo punë të keqe që kam bajtur të fshehtë, çdo punë të mirë që kam ditur dhe kam mbuluar, ose kam shpallur, ose kam fshehur, ose kam nxjerrë në dukje. Të lutëm largoje nga unë në këtë natë, në këtë orë, çdo mëkat që kam kryer dhe çdo faj që kam bërë. Çdo punë të keqe që kam bajtur të fshehtë, çdo punë të mirë që kam ditur dhe kam mbuluar, ose kam shpallur, ose kam fshehur, ose kam nxjerrë në dukje. Çdo të keqe që ti ke urdhëruar dyshkuesit të nderuar të regjistrojnë. Ti ke ngarkuar të urrash çdo gjë që del prej meje. Ti ke bërë ata që dëshmojnë kundër meje së bashku me gjymtyrët e mia. Ti je mbi keqësi mbi mua përveç atyre që ti ke ngarkuar të më vëzhgojnë. Ti dëshmusi për gjithçka që atyre mbetet e fshehtë, dhe që ti vetëm me mëshirën dhe mirësinë tënde ua fshehu ambulova atyre. Të lutëm të më japësh me tepërcim nga të gjitha të mira që ti ke zbritur. Të më japësh çdo bamirësi që ke në mirësinë tënde. Çdo të mirë që ti shpërndan dhe çdo ushqim të mirë që ti ke dhënë. Të lutëm për çdo mëkat që vetëm ti e fal, për çdo gabim që vetëm ti e mbulon. O krijues, o krijues, o krijues, o Zotim, o Sunduesim, o Zotëruesim, o ti që disponon dobësin time. Jam në dorën tënde dhe më kapësh për kokët e më flakësh në ndëshkim. Vetëm ti e di më mirë nevojën që kam dhe mjerimin ku kam rënë. Vetëm ti e mirë informuar për varfërin time. O krijues, o krijues, o krijues, të lutëm me të vërtetën tënde, të lutëm me shenjtërinë tënde, të lutëm me cilësitë tua më të larta, me emrat e tu më të mëdhenj. Kohën time në atë ditë, bëje të jetë vazhdimisht për të përmendur madhërinë tënde dhe në shërbimin tënd. Dhe punët e mia të jenë të pranueshme të ti, derisa të gjitha virdhët dhe veprat e mia lavdërimet përkujtuese të jenë një virdh i vetëm. Bëj që gjendja ime të jetë bashkëpute në shërbimin tënd. O Zotëruesi im, o ti që nuk ke tjetër për mbi vete, o ti te i cili unë parashtroj ankimet për gjendjen time. O krijues, o krijues, o krijues, forcoj gjymtyrët e mia në shërbimin tënd. فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك. O krijues, o krijues, o krijues, forcoj gjymtyrët e mia në shërbimin tënd, më bëj të qëndrueshme të vendosur në nevojat e mia, më dhuro seriozitetin në frikën ndaj madhërisë tënde, dhe vazhdimsinë pa ndërprerje në shërbimin tënd. Gjithçka ta bëj me shpejtësi vetëm për ty. Në sheshin e konkuruesve të dalluar që nxitojnë për të ti, unë jam më përvelluar ndër të dashuruarit për të ofruar të ti. Që të jem afër teje, ashtu siç janë të përkushtuarit. Të jem në frikën tënde ashtu siç janë të vetëdijshmit. Më bashko me fqinjësinë tënde së bashku me besimtarët. O Zotim, sprapsa atë që ka qëllim të keq ndaj meje. Vetëm ti asgjëson kurthet e kujdo që ngre kurthe kundër meje.
Bëj që ndërop të tu të kemë vendin me të ndëruar pranë teje. Bëj që të jemë më i afërm dhe më privilegjuar pranë madhërisë tënde. Të gjitha këto arrijen vetëm në sajë të mirësisë tënde. Me begato me bujarin tënde dhe me bëj që të prirëm ka lavdia jote. Me ruaj me mëshirën tënde dhe bëj gjuhën time që të përmend vetëm ty. Bëj që zemra ime të jetë zhytur në detin e dashurisë vetëm për ty. Bëj mirësitë e veçanta me përgjigjen e bukur ndaj lutjes time. Me pakëso pësimi që do të bjenë mbi mua dhe me falë gabime që bëj padashje. Ti me caktimin tëndë, u ke vënë detyrë robëve të tu që të adhurojnë vetëm ty. Ti ke urdhëruar ata se të të lutën vetëm ty. Ti ke siguruar se do të përgjigjesh lutjes së tyre. O Zot, fytyrën time kam drejtuar vetëm te ti. Te ti o i madhi Zoti kam shtrirë duart e mia. Pash madhërim tënde, përgjigju lutjes time, me komuniko qëllimin tim të fundit dhe mos e privo shpresën time nga mirësitë të tua. Me ruaj prej të keqes armiqjve të mi, gjin e njerës. Vetëm ty të arrin me shpejtësi kënaqësia për punën e mirë. Fala ato që nuk zëtëron gjë tjetër përveç lutjes. Vetëm ti e vepruesi sipas dëshirës. Të drejtohen vetëm ty, sepse emri të shilaq, përmëndja jo të shërim dhe bindja ndaj madhërisë të ndë mjaftueshme. Më shiroj atë që ka për kapital vetëm shpresën dhe për armë ka vetëm të qarën. O, Zot, fytyrën ti me kam drejtuar vetëm të ti. Të tjoj madhë, Zot, e këmëm shtrirë duart e mija. Pash madhërim të ndë, përgjigju lutjes time, në komuniko qëllimin tim të fundit dhe mos e privo shpresën time nga mirësitë të tua. Më ruaj prej të keqes armiqjve të mi gjinde njerës. Vetëm ty të arrim me shpejtësi kënaqësia për punën e mirë. Fala ato që nuk zotëron gjë tjetër përveç lutjes. Vetëm ti e vepruesi sipas dëshirës. Të drejtohen vetëm ty sepse emri yt është i laq. Përmendja jote shërim dhe bindja ndaj madhërisë tënde është e mjaftueshme. Më shiroj atë që ka për kapital vetëm shpresën dhe për armë ka vetëm të qarën. O mirë së madh, o sprapësin dëshkimit, o drita me shpejt për ata që janë në rësirë, o i shumë dituri që nuk mësohesh. Lartësoje Muhamedit dhe familjen e Muhamedit dhe me mua, bëj ashtu si që të bësh vetëm ti me ata që meritojnë. Mirësia e veçantë e lavdrimi Allahut qoftë për të dërguarin e ti, për imamet e bekuar nga familja e ti, për të gjithë shumë dërim me mirësi. نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك.